Zonja në zëtëri, të pranishën, të ndërruar, fillojmë me hymnin kombëtar nga Atë Gjergjëfishta. Aktivitetit shoqatet du përleshi, të falenderoj prezencën e televizionit Blue Sky, që këtë aktivitet tonin do të prezentoj në të gjithë botën. Edhe njëherë, përzemërsisht, ju falenderoj. Në emër të kryesisë shoqatës atletore, me emrin e madhë për ne dhe për gjithë shqiptarët, Shoqatës Duhur për Leshi, do të përshëndet nën kryetari, zotëri Pashkuka. Të ndërruar zonja zotëri, të ndërruar bashkëtetar, mirë se këni ardhe ka të mbinë shkencëmëre të bashkëtetarit, të kryetarit, Heroi ton kontan nuk përleshni. Ju dëshoj mirëse ardhje dhe i përshëndes të gjithë të ftuarët duke filluar nga Amerika, familjen nuk përleshni. Dhe ju dëshiroj në disponim sa më të mirë dhe qasit bukra të kaloni në këtë akademi shkencore. Mirë se kene ardhë dhe ju dëshiroj më gjithat mirë. Edhe një nuk përleshni ishte edhe ashtë gjithë shqiptarëve dhe i familjes nuk përleshni. Mirë se kene ardhë. Falënderit Pashkuka, fjallën për shëndetje pjesëmarës dhe mësaktjerve do të ka bashkë vendasi i ndurë për Leshit edhe Joni, bashkë e përmëtari hynë, zotëri Bardhes Grisha.
por treti jasht rëzon djeli, e un i ullur në karige të shikoj dy i në burën, burën si jam pasar dhe si jyti, i vendosur në murë, rikënar dhe i busqeshur, e un të shikoj dy e më burën, burën se të patëm dy. Vijat e fityrës tënde tërgojnë burërin dhe trimërin, u shosh në paqë, herojnë i këmëtarë. Me këto vargje, fillova përshëndetje së pari të gjithë pranimeshme, kurse veçanërisht përshëndes familjen Përleshi, prezent që janë zotri Il Përleshin, zonjen Mire Përleshi, zotrin Duhet Përleshi, zonjen Marie Përleshi, përshëndes kryetarin e shoqatës Trojë të Arbrit, Noel Roshin, grupin artistik Trevat e Tukagjinit, veprimtarin e mirë njohur këtu gjithandej në Zicër Riza Demen, dhe zotri Marë Përleshin. Mirë se keni ardhur. Falenderojmë për dhe të Berishën. Tani kemi një përshëndetje të veçantë. Unë kom emocione kur thëmë na përshëndetë në Duhet Përleshi, Duhet Përleshi që është me jetë, Duhet Përleshi që të përtrinë emrin e Duhet Përleshi, në emrin të familjes Duhet Përleshi, që ka ardhur në kasë nga Amerika. Kemi knasin dhe ndjerin që sot përmarin pjesë me këtë përkullibore të agjistohet në Duhet Përleshit. Unë se bashku me vlaun Hilë Përleshin, me vajzat e agjës, Mirën dhe Marijën, me knasin muarën festin nga Zotit dhe mikuj i familjes, Pjetër Gjergje. Kuraj naftoj për këtë rast gëzimi, deri dhe knashtësia familjës tonë jeshtë të shdoherë sa ma njarë. Ju jeni ata që keni mbajtur në Duhet Përleshin në rastet më të fështira. Duhet Përleshin nuk është mujtë të përballoj gjithë atyre luftrave, sikur se meqtarë, vllazni shqiptarë, ja këshin fyër shpinë. Ata rrezikuan familjet e tyre, rrezikuan jetën e vetë për të mbrojtur këtë kapitar të kombit shqiptar. Falenderoj mikun Pjetër Gjergjaj i cili u angazhua mjaft për themelimin e kësaj shoqate. Ky e fitoi besimin e familjes tonë, sepse kjo familje nuk ishte e rastit të furnizuar miq, që ju shprekuar se Duhet Përleshin, sepse motra e Duhet Përleshit ishte martuar në familjen Pjetër Gjergjit. Atë rast, ata nuk ishin fituar që këte e kanë bërë vetë prej rastit. Ata kanë fituar këtë besim që çdo herë, çdo nevojë që Duhet Përleshit kishte dhe çdo besim që ai jo lente këtyre në dorë, ata përfundonin. Tani, Pjetri i cili është dhe gjenerata tretë në tështë ashtë, ben përkujtimet e tila, ben veprat e tila, ndihmojnë njerës që të janë të nevojshëm, si në Kosovë, ashtu edhe në Zvicër. Ai ndihmojnë edhe kishë në Zlabuqarit, një vend i cili është si porim i kombit shqiptarë. Ajo është një histori kisha Zlabuqarit në komunë në Klinës. Pjetri shpërndau dhe dha shumë dhe të edhe për vllaznit, edhe për familjen, por edhe për kombin. Pra ndaj njerës të tjilë dëshirojmë që të kemi edhe ma shumë në pranin tërë.
tani përpasme zgjatën më shumë edhe një herë nga zemra. Nga vllau Marku nga Amerika, nga vllau Hili i cili është prezent këtu, nga vajzat e Agjës Mira dhe Maria, si dhe në emrin tim personal, dhe mbar familjes Përleshi dhe Gjergjaj, dëshirojmë që të keni arkëtim sa më të këndshëm. Kujtohet një shkrimtar i Afrikës së Jugut, i cili kishte shkruar për një fis i cili kishte luftuar me shekuj për të drejtat e tyre. E ai ishte fisi i Kurreshit. Ata kur vrashin në lapidarin e liris, të cilëzët në epitaf një shkuarin të njëhat vërse. Fisi i Kurreshit një fis për parematar, gjatër jetës në luftë të vojtje e në vdekje fitimtarë. Njerës të tijëm si Agja jonë edhe shumë bashkatiftarë të pi, këta meritojnë dhe të thëtë që duhet të jetë krenarë të mburën edhe në atë jetë, sepse sëtë kopi shqiptarë ka një veri më të mos që ne e këshim andrua ndë njëherë. Kur miku ynë, Gjermanët të ishën të ndarë në murën e Berlinit në dysh, kopi shqiptarë të testuan në disa vende, në disa pjesë. Sëtë po shofim që Kosova u po shtetë, kemi dy shtete në Evropë, kemi edhe prapë dhe duhet të pëllojmë që edhe pjesë tjera dhe tëtë shqiptarët që ndodhën në teritorit e tjera t'i bashkohen gjithë Shqipërisë etnike që ne gjithë herë androjnë. Ju falenderojmë nga zemra dhe i dëshirojmë arkëtim sa më të këndshëm. Shumë përzemërsisht, falenderojmë Duhe Përleqe, Pinjollin e të madhe Duhe Përleqe. Falenderit Duhe. Vazhdojmë kumtes shkencore nga Magjistër Duhe Vëroshi, një herët edhe kryetar i shoqatës Trojit e Arbërit në diasporë, në Gjermani. Tema, rikëthimi madhështor i herojt Shqipërisë etnike Gjergj Kastriotit dhe gjithashtu Duhe Përleqit. Të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotëri, një fjalë e vjetër thotë, mos bish se çka ndodhi në kalumen do të thotë të mbesish gjithmonë fëmijë, sepse çka nevojitet jeta njeriu në qoftë se nuk është e këshëpuar me ngjarjet e së kaluarës të cilat e shënon historia. Historia jonë kombëtare, pashë 3000 vjet më radhë, ka dhënë figura historike. Një ndër ato figura madhore që i ka bënë derë kombit shqiptar, hynë edhe legjenda e trimëris në buë Përleshi për i pas Kalicës, ku po luftoj ka me klyshtetitës dhe nuk o dërzu asë njëherë për 5 vjetë të qëndresës e ti heroike. E përgëzoj këtë qëqonë me emërin shumë të më ndua Përleshi dhe gjithë kryesis, edhe kryetarit Pjetër Gjergjaj, por edhe gjithë kryesis i uroj sukseset dhe i them se në shpatullat e tyre ka një barë të mëndë historike. Tu kam knajsin që të përshëndes në barë familjen Përleshi që është sot kjo familje edhe sot bjetonë dhe punon për qështin kontore, e që nërështë për shëndes kërë familjarin Hilë Përleshi në emër të gjithë. Në pjesa ime nuk do tjetë e shkurë, por ju kisha duhet të keni pak dorim, sepse dirisaj pak dorim për 5 vite të luftojnë në gjitha trojit shqiptare të Shqipërisë etnike, në duka gjendë, në drenicë, në mirdit, në bukë, Shkodër dhe gjitha ato pjesë që ju të keni pak dorim që spoku këto rreshta të historisë të ndëgjojmë, sepse edhe këtë të bimë i sotëm do të mbetër të bimë historikë. Rikëthimi malështor i herojtë të Shqipërisë etnike në Duhe Përleshi.
ko zgjatja në mes të jetë lindjes e deri tek jetë vdekja për njeriu është një periudhë kohore ku duhet bër jeta, po tek të gjithë nuk është e njëjtë. Ko zgjatja nga jetë lindja deri tek jetë vdekja ku njeriu duhet bër jetën është një provë se ka do të shkojë njeriu. Gjatë kësaj kohë e krijuan edhe herojt dhe adetarët që shpesh herë shoqëria jonë shqiptare nuk i sheh dhe nuk i njeh aty për aty. Heroizmin e tyre. Qoftë ky heroizëm adetar, heroizëm kultur apo heroizëm atjer. Dikur shkrimtari ynë i madh Sami Frashi thoshte: "Kalbe njerëz të ndershëm, atje ku larsohen kriminele." Një hallese gjatë u bë dhe herojt të kombit shqiptar Vu Përleshi, i cili ishte heroi i kombit që nëse gjati ju bëri rezistencë efektive regjimeve komunisto-panslaviste në Shqipëri dhe në Jugosllavi. Vu Përleshi me ardhën e murtojës komuniste në trojtë shqiptare, a e la zyrën e ti ku ishte kryetar komune dhe prej ati fillim dhëtori për vitit 44, e deri sa bje heroikisht veti treti me 29 gusht 49, bëri 4 vjetë e 9 muaj luft dhe rezistencë të fëndër prej ati komuniste, ku në këtë rezistencë hynë 1730 ditë luftë dhe rezistencë të pandërprerë, dhe asë njëherë nuk kanë dollë një stulini njërzimit që të bëni rezistencë asë të gjatë dhe të mos këtë mundësit që një makineri ushtarake, shumë e vrash dhe shumë kriminele në ish Jugoslavi dhe në Shqipëri, komuniste, të ndjekë këmba këmbës dhe mos këtë mundësit që të nëzën të gjatë edhe atëherë kur me 2 apo 3 plagë në trupë, shtekton të malëve të Bokshiqit, malëve të Pashtrikut, malëve dhe kodrave të Ibalës, apo shtektimet në për Mirdit, Dremic, Dugagjin dhe tërë Shqiprin etnike. Për këtë rezistencë të erojt të Shqipris etnike, përveç që monografi, grupë studiusish dhe shkrimtarësh, mund të shkruen edhe romanet e shumëta. Jeta dhe rezistenca e ti përveç që në këngët populore, ajo mund të paracitet edhe në shkrimin e dramat të ndryshme. Por kjo rezistencë është një mësim për gjeneratat e reja se si me përkushtimin e një idealisti adetar duhet të rezistohet. Por një kontribut të madhë për rezistencën dhe luftën e erojt kombit Vu Përleshi e kishin edhe luftetarët e ti që ndoqen këmba këmbës deri në rëndin heroike, por edhe jatakët apo strehusit e Vu Përleshit të cilët shpesh herë rrezikuan jetën e familjen e tyre e shumë prej të cilëve edhe u burgosën dhe maltretuan vetëm e vetëm se e kishin dalën në ndihmë heroit të Shqipërisë etnike Vu Përleshit. Gjatë kohë, heroizmi Vu Përleshit u mundua të mbulohet me tisin e harresës, por popli kur nuk e harroi heroin e tij. Ai në provodat e Kosovës Kreshnike i këndon të këngën Vu Përleshit prej Paskalicës, fort po i ndjekin ta kleshtetitës. Kurse pas vitëve të 90-ta, dy studios të vyër, Jetish Kadishoni dhe Tom Rijaj, filluan një pun të mirë në rikëthimin e erojt të Shqipërisë etnike. Vu Përleshi, ku studiusi, Jetish Kadishoni botoj dy monografi për Vu Përleshin, dërsa atletari dhe studiusi Tom Rijaj botoj shkrimet e shumëta, ku me forcën argumentit shkencor, u arrit që të rikëthehet në vedjen komptare Vu Përleshi. Kyri këthim, i Vu Përleshit, u zyrtarizua me themelimin e shoqatës Trojë të Arbrit në vitin 2004, tash e 14 vjetë me radhë, ku në veprat enciklopedike të Trojë të Arbrit, u botuan mira studime për veprën në Vu Përleshit dhe idealistëve tjerë bashkëluftetarët e tij, që u sakrifikuan për Shqipërinë etnike dhe kjo shoqatë në udhëheqjen e profesor doktor Muhammed Shafe, dënuar Roshit, për 14 vite mbajti 16 sesione shkencore, 8 akademi dhe botoi 16 vepra enciklopedike me gjithsej 11.000 faqe material shkencor. Pak gjenologji për familjen Përleshi. Përleshit vazhdimisht brez pas brezi ishin patriotë i luftetarë të drejtë për çështjen kombëtare. Para afër 150 vitesh në Shishman të Bukës, ushtria turke vrau një moshkull të kësaj familje. Pastaj dikun ka fundi i shekullit të kaluar, po ashtu në luftë me okupatorin 5 shekullor, ju vran dy moshkull, Prend dhe Prend Përleshi me të birin Morko. Familja Përleshi erdhe i para 6 breza nga fshati Gojan afër i Ballës e Bukës. Ata u vendosën në fshatin kufitar të krainës e Gjakovës në Shishman të Bukës. Ku as aty nuk kaluan ashtu si që duhet, ku ndodhe edhe një vrasje cila u bëshkaktar që vlezit Mark dhe vlesh Gojani vendosin të lënë fshatin Shishman të Bukës dhe të kërkonin do një vend tjetër. Kështu që Marku me familjen e ti u vendosin në fshatin Mar mund të rejti të Gjakovës, dërsa Leshi me familje u vendosin në fshatin Budisac
të lugut të drimit, duke u bazuar me rrethonat e kohës dhe në vendin e vendosjes, familja e Markut sot njihet me emrin Gjergjaj, ndërsa e Lleshit me emrin Përlesha. Bu Përleshi ishte familja i dytë i Gjonit dhe Prenës, i lindur në vitin 1908 në Paskalic. Si fëmi ishte i zhuar, temperament, ju aq i rehatshëm, por i dashur për shokët e fëmijërisë. Alfabetin e gjuhës shqipe mësoi vetë dhe lexonte libra dhe gazetat e kohës, por në odën e burra të babai Gjonit të kushëririt Markut, pat fatin të takoj shumë figura kombëtare shqiptare. Është me interes të theksohet se si e përshkruan bashkëluftëtarët e tij Ndu Përleshin, njërë ndër të cilët Mark Det Brenka nga do përdojnë i thotë: "Ndohu ishte bur i gjatë në shtatë, belhor, i pashëm në fytyrë, me mustaqet e gjata, vante gjithherë rroba kombëtare, revole me dorëz, bomba italiane dhe pushkë të gjatë. Kur erdha bandema nga burgu i Bejes në vitin 1946, ja solli automatikun e rrëmbyer nga roja e burgut, të cilën ndohu e ka mbartur deri në momentin e fundit të jetës. Ishte shkatësi luftarake, sa që të gjithë ata që e njihnin thonin: as zogu në fluturim nuk mund t'i shpëtoj pa qëlluar me pushkë." Veprimtaria politike dhe luftarake e Ndu Përleshit. Ndu Përleshi nga vitin 1940 kishte kryer disa funksione si kryetar komunash të vogla. Ai fillimisht ishte emëruar kryetar komunën Bec në Gjakovës, ku kishte qëndruar 14 muaj. Me pas 3 muaj qëndrimi në shtëpi, u emërua kryetar komunën Vogov Tasit, ku qëndroi 18 muaj, dhe nga atje u kthye kryetar komunën Budisac, ku qëndroi 4 muaj prej fillimit të korrikut 44 e deri në mbarim të nëntorit të vitit 44, kur doli mal. Vllai tjetër i Ndu Përleshit, Xhefi, kishte vetëm një djalë Tomën. Pas 2-3 ditësh që doli në mal ndovu me dy vëllezrit Hilin dhe Xhefin, në Paskalicë erdhi ushtria partizane e brigadës së 7 të Shaban Haxhis, e cila ja futi zjarrin shtëpisë Ndu Përleshit, duke nxjerr jashtë familjen dhe gjitha gjësenë e tjera. Në këtë shtëpi të kallur u doq për zgjalli djali Toma, që ishte foshni në djep dhe që ishte i vetmi fëmijë që kishte jetuar i Zef Përleshit, për faktin se nën tjerë kishin vdekur, derisa Zef Përleshi u vra në vitin 1945 në fshatin Voljak të Klinës, i cili ishte në rojet të qetës së Ndovë, i cili u hetua nga brigadat serbo-çetnike partizane që erdhin nga Gryka Mirushës dhe u qëllua me armë snajper dhe u vra në vend. Këtu shihet vrarësia e regjimit kriminal komunist, i cili pa mundësi që ta luftoj përballë me forcat adhëtare nacionaliste që udhëheqin prej Ndu Përleshit e bënte lufte me të papastër që një historia njerëzimit, duke kallur shtëpi dhe kulla dhe duke djegur fëmijë brenda këtyre kullave, siç ishte rasti djegjes së kullës së Ndu Përleshit dhe si pasojë kësaj djegje që ja bën forcat kriminale partizane të Shaban Haxhis dhe Salimonit, që kishin ardhur t'ju ndihmojnë serbëve për t'ja kthyer sërish Kosovën serbisë, la pa pasardhës familjen e vllajit të Ndu Përleshit, Zef Përleshit. Rreth këtyre ngjarjeve gjatë një interviste të bërë kohë më parë me vllajin e Ndu Përleshit Hilin, ai ndër të tjera, kur i shpjegon rezistencën antikomuniste të Ndu Përleshit, do të përgjigjet kështu: "A nuk e kupton luftën vllavrase? A nuk e kupton ti luftën e shqiptarit kundër shqiptarit për hesapet huja? Kush i mobilizoi të rinjit nga Dugaçini, Drenica, Polistri dhe Sret?" Këtyre pyetjeve sigurisht do t'i përgjigjet Fadil Hoxha. E në pyetjen e gazetarit se kush qëndron pas akteve në fjalë, Hil Përleshi përgjigjet: "Kush tjetër pos partizanëve shqiptar të indoktrinuarët veshur në kuqe? Kush tjetër pos partizanëve vëllezërve tanë dorë për dorë të vazhduar e bashkuar me serbë malazet?" Partizanët e Enverit dhe të Fadilit vranë në vitin 43 Patër Lorenz Mazdrekun dhe Pren Ademi. Në 1945 vranë Pjetër Jakun, Lersh Gjonin, Pren Laskun, Martin Qunin, Mark Sadriun, Duo Mark Doden, Dag Beqirin, Zef Pren Kolin, Mark Pren Gjinin, Tom Gjinin, Pjetër Tomen, Zef Sokolin, Mark Zefin, Hasan Shalen, Shaban Sadik Ramen, Lazer Berishen, Patër Bernard Lupin, Mari Shlakun, Paul Lumezin, Vegjep Fotin, Lersh Demiri, Emrosh Miftarin. Me 1945 po një ashtu brigadat vrastare partizane shqiptare vranë Zef Përleshin, Pren Mark Biben, Paul Mark Biben, Profesor Imer Berishen. Me 1947 vranë Mrec Leshin, Pren Mirakajn, John Mark Qunin, Pren Duademi,
në 1948 vranë, në rres Nikol Kongjin, Shaban Demën, Pran Gojanin dhe në fund në gushtin e vitit 49, sigurimi shqiptar pabesisht e vranë du për Leshin, Doc Mirakën dhe ndu Fushën, ndërka që plagosu shpëtoj e Lez Myrta dhe vdic pas plagëve të marra Met Hasanin nga Botusha, por edhe shumë e shumë të tjerë, përfundon hit për Leshin. Njërisht të gjithë këta trima e patriot u vranë nga dora shqiptarit, ashtu si kur brigadat vrastare shqiptare të Shaban Haxhis e të Salimonit, të cilët kishin armë në 19/4/4 të shfarasnin familjen e ndu për Leshin. Me atë rast, përse gjallë u doqë biri vlajt të Zefit Toma. Lidhë me veprimin e ndu për Leshit në kryet e komunës e Vugonës, në rëfend Bashk Markuka nga Vugova ku thotë, unë kohën kur ishte kryetar komune në Vugovë ndu për Leshit, ishte nxënës i klasës e parë, fillore, që punonte në të njëjtën ndërtesë në katin e parë. Në katin e dytë ishte komuna. Mësuesi jonë ishte Nikol Veseli Shpenadis, i cili banonte te Prenk Doçi, që kishte shtëpin përtej rrugës vetëm 500 metra larg shkollës. Ndohu shpesh zbriste nga kati i dytë në oborë të shkollës dhe kërkonte nga mësuesi Nikol që t'i dërgonte dy nxënës që këndonin bukur për të kënduar këngë folklorike, të cilat i adhuronte shumë. Ai e donte dhe ndihmonte shkollën me aq sa kishte mundësi. Për qëndrimin e ndu për Leshit në kryet komunës së Butisaçit, Pjetër Marku nga Butisaçi deklaron. Në ndërtesën e komunës u zhvillua një aktivitet i madh patriotik për Çishtin Kombëtare, sidomos pasores së Marie Shllakut nga Beja, sipas rekomandimeve të Patrit Bernard Lupit, fratit Shkodron në kishën e Pejës. Maria dhe Ndohu bajti një miting të madh para popullatës së komunës së Butisaçit, por edhe të shumë fshatrave të tjera. Aktiviteti luftarak në ndu për Leshin. Ndu për Leshin me të dëgjuar për nisin e brigatës e 7 partizanit, Shaban Haxhis, drejt Rauvecit dhe Luginës i Brinit të Bardh, drejt Zakoçanit e Butisaçit, la postin e kryetarit komunës e dolin malë popit bi Butisaç për të mos u kthyer kur mon nga jeta ka qaqo. Si pas të dhënëve që e bashkëluftetarit ndu për Leshin, Prank Nikol Kongji, nga Klina, takimi i parë në mes të qetës ndu për Leshin dhe të asoj Kuk Sadiku dhe profesor Merverishës u bën molin i Glareves në fillim të marsit 45. Aty strategu i luftës bujërilit Kosovës, profesor Merverisha, ishte ai cili bashkoj të qetët për ngritëse me një ideal të përbashkët. Me takimin e këtëre dy qetave, i treguan njëra tjetër së dhe parullën e njojes me luftetarët dhe bashkëpuntorët e vetë, gjaditës e natës. Parulla e qetës Uk Sadiku dhe profesor Merverishës ishte ullërima e ujkur, ndërsa qeta ndu për Leshit e kishte parullën Besa Kombëtare, Liria Shqiptare. Besa Kombëtare, Liria Shqiptare. Këto parulla i tregoj Prank Nikol Kongji, cili ishte luftetari qetës ndu për Leshit. Ndu për Leshit pasi doli moleve dhe nuk ishte tash këthim rapa, ati ju bashkuan përveç dy vlezëve Zefit dhe Hilit, ju bashkuan edhe Mreci Prank Nikol Kongji nga Novosela dhe Jodhi, Zef Shllaku nga Videja, Gjoni Markaqunit Mataj nga Desniku, Zef Hamza nga Bukshiqi, Fuks Mojli nga Grabanica, Gjev Musli dhe Isa Hoti nga Resniku, Sadik Hysen dhe Zëqyr Lutoni nga Turiqevci dhe Nicës, Bardhec Sadik dhe Uk Rogoni nga Jashanica, Mark Djet Prenka nga Dobërdoli, Tre Vlezrit, Pren, Hil dhe Palush, Pren Ademi nga Dolcin, Zef Qindoda nga Plançori, me dy kushërinit Ndon dhe Prenken, me vendbanim në videti Lugut të Drinit, Zef Sokoli me Dirin Morkun, 18 vjeqon nga Jagoda, Zef Deda nga Meja Gjakovës, Marka Gdylin Reja me Dlo Niken, me Agjen Palush Niken dhe Gjali Agjes Prek Tahiri, Zef Mark Lulashi, Cup Sadiku, Pjetër Bubi, pastaj një Gjergjin Dohu dhe Prenin nga Ramoci Gjakovës, Feris Boja nga Kërnica, Uk Dava nga Grabanica dhe me vonë në vitin 46, Doti u bashkua dhe Shaban Dema nga Stufa, Deda Ahmet Rostemi nga Rakoci Gjakovës, që ishte korjeri ndu për Leshit dhe profesori Merverishës. Për disa muj, në qeten ndu për Leshit ishte edhe luftetari shuar në rest Leshit e disa luftetarët e tjerë nga Prizreni, por edhe shumë luftetarët e tjerë që qëndronin disa muj dhe shkonin në për rajonet tjera. Bashkëpunimi qetave dhe ideja profesori Merverishës
sollën edhe themelimin e organizatës politike dhe ushtarake Besa Kombëtare, që ishte trashëguese e lidhjes së dytë të Prizrenit. Kjo qetë filloi luftrat dhe përleshjet e mëdha, siç ishte përleshja me policinë komuniste në Doc, Buzdrinit të Bardh, por nda pahumbje në luftra, beteja në Novosevce të Jollit, por beteja më e madhe u zhvillua në pyjet e pronit zi mes Tjunikut dhe Plancorit të komunës së Gjakovës, me qras nga qeta ndu përleshit ku vran, Zef Dedan Gameja, profesori Mer Berisha dhe mësusi Femi Kura, ndërso plagosën Mark Abdyllin Dreja, Enik Abdyllin Dreja dhe Cup Sadiku nga Ramoci, Feris Boja nga Kënica, ndërsa nga radhët e armikut kishte shumë të vrarë të plagosur, ku vetëm nga armët e Mark Abdylli dhe Zef Dedes u vranë shumë ushtarë të armikut. Sulme të vrarë dhe të plagosur pati edhe në malet Bukshiqit, në përleshit të drejt për drejt në mes të tre luftetarve, ndu përleshit, Nres Nikol Kongjit dhe Shaban Demes, kundër ushtrisë ose dhe vulletarve komunistë, me 7 dhe 8 shkurt 48, ku u vranë dhe u plagosur 28 policë dhe vulletarë, por edhe djalëtar nacionalistë, Nres Nikol Kongji dhe Shaban Dema, ndërsa ndohu shpëtoi me 2 plagë në trup. Aktiviteti luftarak i qetës së ndupërleshit shtrihen nga fshatrat e Lugut të Drinit, të Podgurit, të Llapushës dhe të rrethit të Gjakovës. Gjatë veprimtarisë së saj pati mjaft aksione, ku armiku dëmtua shumë, por edhe nga ana e qetës së ndupërleshit pati të vrarë dhe të plagosur. Aksionet e kësaj qete shpesh herë koordinoheshin me aksionet e përbashkëta me qetat e Ukë Sadikut, me profesorin Mer Berishës, Qazim Bajraktarit, Alush Smalit, por edhe të Mustafi Bishit nga Anadrini. Në gusht të vitit 45, profesorin Mer Berisha kalon nga qeta Ukë Sadikut në qetën e Ndu Përleshit, i cili i mbajti në kodrën e kastratit mbi fshatin Doc, një takim, përsa Zef Sokoli me birin Markun kalon qetën e Ukë Sadikut. Në orët e fshatit Hereq, nga një pritë komunistëve përgatitur më parë, vritet profesor Mer Berisha nga një plumb që goditi në gjoks. Nga i plumb, profesori Mer Berisha vdiq në vend, në prerë të Ndu Përleshit, i cili lau me lot trupin e tij. Momenti ishte tepër i vështirë, ushtria po ndiqte mbrapa dhe nuk ishte kohë të prisnin ta varrosnin strategun e madh. Por trupi profesorit Mer Berishës u fut shpejt në mistë dhe u mbulua me lozë kungulli që të mos e gjejë ushtria. Qatën e tij së bashku me dietarin Ndu Përleshit ia dha mësuesit Femi Kura, duke i thënë: "Merre çantën e profesorit, ti je mësues dhe mund të dëshifrosh dietarin i cili ndriçon luftën tonë pasi që i bërin ndërimet trupit të profesorit Mer Berishës, do me shok, vazhdoi rrugën drejt fshatit Rakoc dhe ku më pas dolën në Lugë të Drinit." Vrasin e profesorit Mer Berishës Ndu Përleshit përjetoi shumë rënd, për faktin se rezistenca kombëtare shqiptare humbi strategun dhe ideologun e saj në Kosovë, strategi cili njihet shumë mirë edhe anën politike, luftarake dhe strategjinë e veprimit në teren, dhe profesori Mer Berisha bëshin bashkë atëtarizmi, arsimimi, dashuria për adheun dhe lufta deri në fund për një Shqipëri etnike. Aktivitetin luftarak të eroj të kombit Ndu Përleshit, studiusit Tom Ria, që e përshëndet dhe që kam një respekt që ka vonë një punë shumë të madhe në ndryqimin e veprës së Ndu Përleshit, i cili ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh për ngjalljen e heroit të Shqipërisë etnike, në të gjitha aspektet e përshkruar në këtë mënyrë. Me ardhjen e brigadës së 7 partizane me komandant Shaban Haxhiun, i cili e njihte shumë mirë aktivitetin e Ndu Përleshit, ndohu me shumë shok u takuan në kullën e Ukë Bekës në Kushehë të Madhe me brigadën Shaban Haxhiun. Me të hyrë brenda, parula përshëndetëse partizan veshte, dekje fashizmit njëri poplit, por ndohu që e dinte se çfarë fshije pas asaj parule, nuk u përgjigj, ajmi një shpejtësi nxorri revolin dhe i adrejtoi komandantit të pranishëm, ndërhyrë me të shpejt që nga i moment do filloi jetën e kaçakut dhe qeta e tij u rrit shumë shpejt. Tu do të fokusona tek vrasja e Ndu Përleshit. Vrasja Ndu Përleshit ka bërë një jehon të madhe në të gjitha biset etnike shqiptare. Rreth vrasjes së Ndu Përleshit janë dhënë disa shënime kontradiktore, por varianti më i besuar është ai studiusi Tom Riaj, që ka gjetur në revistën Shenjzat të profesorit Ernest Kuliçit. Sipas shënimeve të botuar në Shenjzat e Ernest Kuliçit në Rom dhe në Albania, libër shkruhet:
Ndu përleshi se bashku me Noc Mirakën dhe ndu fushën, u vranë nga forcat partizanët e Shqipërisë në bjeshket e i Ballës, në vendin e quajtur Paset, me datën 29 gusht të vitit 49. Ata një dit me parë ishin nisur të largoshin dhe avratisëshin për në Greqi. Largimi pengoj pas një urën e bardhetit në Puk, ishte plagos rënd bashkëftetari ndu përleshin e Les Mirta nga Kosova. Dhe për të mos ju marë shumë kohë, do të fokusohen në diçka rreth përjetësisë. Tash që heroi Shqipërisë etnike ndu përleshi është përjetësuar për meritat dhe luftën e tij heroike, është në dorën e shqiptarëve adetarë që kjo përjetësi të jetë e përhershme, edhe themelimi i shoqatës së re me emrin ndu përleshi në Zvicër, që sot po e promovojmë me 26 maj 2018, edhe kënga e re që sot po shfaqet për herë të parë për ndu përleshin, hynë me vazhdin e përjetësisë. Ne sot nuk po bëjmë asgjë, më shumë përveç se po i kthejmë një borx të kamotshëm luftëtarit të pambështër dhe qendrestarit të pashëmbur, i cili për 4 vjet e 9 muaj apo 1730 ditë bëri një heroizëm të pashëmbur dhe luftoi me kriminalët komunistë për një Shqipëri të shqiptarëve, për një Shqipëri etnike. Ju falënderoj. Falënderoj magjistër shkencave historike në Oroshi, falënderoj. Ndërkohë kemi prezencën në bashkan gjitë në këtë takim dhe dajtë në nëtë, gjakët në nëndës ti, ku shëjtë shumë të afrët, Gustin dhe Krist Kasniqe, ku shëndesit, mirë se kënë njartë. Po ashtu, ndërkohë ka ardhë, ka arritë, e në kasë nga Kosova, kemi një fatë një mësafirë të qanë, du përleshi, fushka du përleshi të është për tri, si do mas, në luftën e fundit Kosovës, e këte të ka bon, Nik Froku, tash veteran, Nik Froku, bashkë luftetar i heroit, Kolmir Vitës, dhe i heroit tjetër, Leonard Palusës. Nik mirë se ke ardhë, ndërko shëqata ndohë përleshi e ka shpuat një takim të fundit me shumë respekt antarë në deri. Nik mirë se ke ardhë, falim deri Nik. Bashkoj me pikat e akademisë, ledzimi shpallis koncepteve dhe synimeve të, në të armën shëqatës, kemi bashkë dhe primtarin tonë këtu, Bajram Duken. Mirë mbrëma zonja dhe zotrimi, shumë nderuar i Bacahil, nderuar zonja Mirë dhe Marie, dhe pinjoni familjes se nduhe përleshit, ishë për trirë dhe trashiguar emri ti dhe nduhe përleshit. Pani. Piksinimet e shëqatës atetarën nduhe përleshit, përmbledhen në disa pika. Shoqata Ardhëtare Ndu Përleshi, duke bazuar në veprimtarinë e luftëtarit e strategut të rrallë të kombit shqiptar, Ndu Përleshi, objektiv kryesor ka organizimin e aktiviteteve me karakter kombëtar. Afirmimi i veprimtarisë Ndu Përleshi në këto fusha, akademi shkencore, letrare, përmes monografive, filmave dokumentar, krijimeve artistike, gojore, muzikore dhe valëve. Organizimi në pikën 2, organizimi manifestimi tradicional çdo vit në 29 gusht, duke filluar nga si vjet. Në pikën 3, kërkimi i eshtrave të heroit Ndu Përleshi i vrarë nga komunistët ose regjimi komunist në Shqipëri dhe gjetja Kërkimi i eshtrave të heroit Ndu Përleshi i vrarë nga komunistët apo regjimi komunist në i balë dhe gjetja atyre ku do qofshin. Në 4, bashkëpunime shoqata dhe organizatat e tjera shqiptare, adetare, humanitare, në programeve të cilave përfshihet veprimtaria shkencore, akademike dhe politike
për një Shqipëri etnike si që e ndroj dhe kuroj ndu për leshi. Rrujtja gjuhës dhe traditës kombëtare për mes organizimeve dhe aktiviteteve kulturore familjare gjatë kremtimit të festave kombëtare në Zvicër. Bashkëpunim të ndërsjellë me organet qeveritare dhe politike të Zvicrës, duke prezentuar kulturën dhe traditën tonë me qëllim të shkëmbimit të përvojave dhe veçorive ndërmjet dy popujve. Nën shtatë, për fillimin e projekti për ndërtimin e kullit se ndodh për leshit në Paskalic dhe më pastaj për ta bërë kull muze. Nën tetë, ndarja çmimit ndodh për leshit çdo 2 vjet për librin më të mirë të botuar për jetën dhe veprën e tij. Nën nëntë, ndarja e një burse vjetore për studentët të shkëlqyeshëm në Kosovë e Shqipëri. Nën 10, themelim të kontakteve me donatorë, institucione sociale humanitare në Zvicër për të ndihmuar familjarët e nevojë në Kosovë e Shqipëri. Në 11, organizim të konferencave për të siguruar investitorë shqiptarë zvicëran të cilët mund të investojnë në Kosovë e Shqipëri. Në 12, organizimin një festivali muzikor për fëmijë shqiptarë në Zvicër. Në 13, ndarja një çmimi vjetor për femrën dhe mashkullin më të suksesshëm shqiptar në Zvicër, të cilët shquhen për sukseset e tyre në fusha të ndryshme, qofshin ato shoqërore, shkencore apo sportive. Në 14, aksione vjetore nga mërgata shqiptare për përzimin e vendeve të fush betejave, në të cilat lëftetarët shqiptar në dërsheku i kanë qëndruar dhëren heroikisht. Në 15, ngritja shtatorës i nduhe për leshit në Shqipëri. 16, të gjitha dëshmitë, dokumentet e fotografitë të cilat i posedon familja përleshi të mos publikohen, botohen apo emetohen në asnjë mënyrë pa përcimin dhe autorizimin e familjes. Ju faleminderit dhe ju të shërën. Falenderojmë Bajram Duken dhe urojmë sinqerisht sukses programit. Pusat, shpallëm të. Falemderit, Bajram. Ta shë kemi edhe një fjallë rastin. Prap, nga magjistër, Ndullë Roshë. Ndullë Roshë. Të ndërruar pismas, dy herë me folët sonë që ndoshta folët mirë, por ndoshta ta shëmë shumë i shkurt, mi u bo një prezentim të punës të shëqatës e intelektualve gjithë shqiptarë trojë të Harvardit. Kjo shoqata është themeluar në vitin 2004 dhe për 14 vjet të veprimtarisë së saj ka mbajt 16 sesione shkencore, 8 akademi shkencore dhe është e vetmja shoqatë që në gjitha trojet shqiptare po mbahen akademi. Prandaj është mirë që shoqata Trojet e Arbit të përkrahet, tani e ftoj Bocën Hil Përleshi që të jap një dhuratë të vogël së pari për qamrim dhe me pas për është dojnë Nikol Kaqorin votimet e fundit të shëqatës Trojtë Arme. Përndo përcej. Faleminderit. Pjetër Gjergjaj ka qenë pak i shqetsu se si do të kaloj akademia. Bas përvojës që kam, ja heka shqetsim në i thash Pjetër, mos e ke problem, kemi me kalu mërkulli, e uroj për këtë iniciativë, por jo vetëm Pjetrin, por gjithë kryesin, kështu që eftoj Pjetrin që nëmen kryesis në përleshi, ti merë dy libra nga shëqate intelektuale gjithë shqiptar Trojë të Arme. Ju faleminderit. Me lejoni që kemi një dhurat nga bashkëzëtari Adem Gashi, një simbol veçant nga ushtria shtrimtare Kosovës që do të dorëzoj veterani ushtri shtrimtare të Kosovës Nik Froki Hil Përleshit. Lutem Hil t'jeja këtu me shumë respekt. Adem Gashi,
Zë të i pithërgjeshit për këtë mundësi se ka po këtë odhe më kje ka hi e më më të këtë salë bukur. Go se leja. Rota i për i anemës i bashkëtëtarëve të cilët punojnë dhe jetojnë në Zvicër. Ndërë dhe respekt për të luftën dhe trimim cilët ne ka po heroi optar dhe përdeshë. Shoqata ka ndarë mirënjohje për personalitetet ndryshme, ndërto është edhe familja Ndukë Përleshit. Mirënjohjet për Krehilit, po rast ndodhë, ndohet. Ndukë Përleshit nga mirënjohjet për Krehilit Përleshit. Që ju në ndetë sot. Ne, sot në dha shumë dekorata, shumë dhurata, nuk dhim se si më në pacahin të dhibajnë gjitha këture në New York. Ju falenderojme dhe një herë. A këtë ishim gjithë dhe të ngëzime, sepse pa ju, ne nuk do ishim mujtë për me për me rritë këtu zonë. Ju falenderojme dhe një herë. Motën tonë, të ndëruar, që ka ardhën kasë sonden nga Zagrefi, Mire Përleshi. Vazën e motra, si është sotë me konë mesit t'juj, ju fëllim të rej shumë. Ju fëllim të rej të t'vi Pjetër Gjergjaj, se në kaftu si musafir shoqatës Ndukë Përleshit. Mi gjithë tonë, fëllim dërët vëllazën pasësi e Ndukë Përleshit, se ka marë pjesë qëtë shoqatë bashkë me ne. Fëllim dërët të gjithëve, ju përgëzoj, ishala, keni pun të marë e sukses. Pjetër, rime dhe një. Profesor Dr. Mohamed Shatrit, në mungesë, mersi, pranon më gjithë të ndorosh, duhe, në përqen. Zotri Mark Përleshi, Zotri Nuaroshi. Që falenderoj shoqatën Ndukë Përleshi, edhe e uroj që mos mbetet veç me këtë organizim, po edhe në të armen, ta vazhdoj me organizimin dhe tiva. Ju falenderoj. Intelektualin e Shtetet e Bashkuarat Amerikës tash, dëndosin tonë, dëndosin e familjes dhe herojt Ndukë Përleshit Tom Rijaj. Në dërgonit.
Jetë, falinder. E kemi ne bashkëdhëtar, bashkëpunëtor, shumë zelëshem këtu, po thuj se të gjithë njofim. Unë kam emocion kërë ja thëmë emrin edhe pse rrimë bashkë që 30 vjetë, gati, e kom pasë mungesë. Reza Demaj. Të dashura motra, të dashur vlezër. Kom knasin që t'ju përshëndes në emrë të lidhës arsimtar dhe prindë shqiptar, dhe një kosishtë t'i përgëzoj kryesin e kësaj shërqate dhe për emërtimin që i kam bërë të herojt ton gjithë shqiptar duhe përleshit. Parafolqet folën për biografin, folën për luftrat, folën për qëndresën, e une do të ndalim vetëm në dy pika. Nacionalistët shqiptar në Trojët e Dardanis, në krye me ndua për Leshin, i shoqëronte të ndjenja e lartë atëtare, i shoqëronte të urrejtja ndaj armiku shukullor, i shoqëronte të galishmëria që të sakrifikojnë të gjë, dhe para se gjithash shoqëronte të besimi në vlerat e popullit shqiptar, besimin në kulturën e pastër të popullit shqiptar, besimin në forcën dhe në fitoren e popullit shqiptar. Unë do të ndalem sot këtu, çfarë mesazhi do të jetë heroi legendar i popullit tonë duhet për Leshin të popullit shqiptar sot, klasës politike dhe gjitha shtresat të popullit shqiptar. Klasa politike sot do të thoshte, interesi kombëtar është mbi të gjitha. Mos shikoni ndasi rejonale, fetare, e partijake. Shqiptarët dhe Shqipëria janë me të gjitha dhe nuk ka mandër që të jeshe në interesit e popullit shqiptar dhe të Shqipërisë etnike. Kështu jetoj, kështu luftoj dhe kështu nuk vdeki kur ndua për Leshi dhe bashkëpunëtorët e tina. Dhe dua të thëmë edhe diçka sot tu me siguri do të me lejoni të dalë pak ma gjërë. Rindasit kombëtar, heronjit kombëtar të cilët e 500 vjetë luftuan kundër pushtuesit tonë të egër shërkullor 500 vjetë Turqis, rindasit tanë edhe me pendën e dorë, ishin të frimzuar me figurën dhe legendën e popullit shqiptar dhe të njerëzimit, Gjergj Kastriotit, Skënderbeu. Lidhja shqiptare dhe prindër shqiptare do të organizojmë 23 qershore një simpozium kushtuar Gjergj Kastriotit dhe kemi ftuar historianët më të mirë sot që historinë e shkruajnë madhe dëshëri që janë të gatshëm që të sakrifikojnë nga karriera politike, të heqin dorë nga karriera politike dhe çdo të mirë materiale që mund të afrohet. Dhe këtyre historianëve do t'ju pri profesor doktor Frashër Demaj, profesor doktor Plum Gjufi, profesor doktor Teki Kurti, profesor doktor Zymer Nezini e të tjerë. Të gjithë këta, kur kom biseduar dhe janë shok të mi e të babi tim, ju kom thënë, lidhja shqiptarë dhe prindër shqiptarë dhe para se gjithashë, Gjergj Kastriotit dhe historia jonë e meriton që historianët të bajnë e të shkruajnë historinë me atë dashuri, dhe më ka dëshmëri që të heqin dorë nga karjera politike dhe çdo e mje materiale që mund të afrohet. Trajtimi që të të bëj Frashër Demaj është atakimi i Gjergj Kastriotit të tendencë antishqiptare. Ne, si nxënës, gjenerata jonë e di mirë që në shkollë edhe andrët i kemi parë me këngët dhe me figurën heroizmin që ka të reguar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Atëherë, pas vitit 2000, kujt intereson e kush është prapa këtyre gjërat që sërmojnë Gjergj Kastriotin, duke sërmuar Gjergj Kastriotin, e sërmojnë popullin shqiptar, e sërmojnë kulturën shqiptare, por unë besoj në vlerat e popullit shqiptar, këte
sikur edhe ju, e kemi mësuar edhe nga duhet përleshi e shumë e shumë heronjë tanë, nuk ka forë se dhe të ndalë poble shqiptarë që një të armët të afer të dërbëhat faktor dhe dimarës në Balkan dhe Magjere. Kështu besonte, kështu luftonte, kështu jetonte, kështu frimonte dhe kështu dhe tjoj për që të morë në mesin toj tonë duhet përleshi. Rovë poble shqiptarë, rovë Shqipëria e bashkuar etnike ashtu që shpunoj luftojnë duhet përleshi. Përgjithësisht falenderoj Riza Demaj, prap e kemi një personalitet këtu, që ka mirënjohje e mirënjohje në shpinë e ti. Atyre mirënjohjeve që ka edhe nga familjet luftetare të luftës së fundit, edhe nga shumë shoqata luftetare e institucione e asamble komunale, atyre mirënjohjeve do t'ju bashkan gjitët edhe mirënjohja me emrin e vendasit ti, mirënjohja me emrin do përleshi. Praftoj Nik Frokun, veteranin e UÇK-së. Lazer dhe motra, kam derin me këtë shpërblim sa me vite e kam rrit që ndoshtë të një herë ta marrë një shpërblim në emën të nuk përleshën. Po këtë falenderim posaqë me kam nga Pjetër Gjergji, i cili ashtë angazhuar ta nxerë në shesh të vërtetën historinë edhe ta banë publike të herojë tonë kontarë nuk përleshën. Falënderit shumë, shumë falënderit. Ndoshta e me vanu pak, në gjithate, këtë vones të takim freski nga grupi muzikor Treva e Dugagjinit, që kem darë dhe mirënjohje në emën të shoqatës, në emën kryetarit Pjetër Gjergjit, do t'i dërzojmë artistit të madhë, Du Shqitani, duhet, urdhëro. Atëherë dy fjalë deshte me folë në emër të grupit Treva të Dugagjinit, mirënjohje dhe respekt për të gjitha ta persona, individ dhe shoqata që punojnë për të mirën e kombit, për prosperitetin, për zhvillimin dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Jetë të gjatë dhe aktivitete sa më të largëshme e të fryqshme në dobi të integrimit për shoqatën më të re në duhet përveshtë. Tashi, vesh gati po fillojmë edhe 2 minuta me grupin artistik. Kemi autorin e këngës së re, mos harrojmë, ne shumë e dim, po ata që se dim, me kënaqësi po i njoftoj se kënga parë është interpretu dhe është bën nga dajet e ti, nga djemë të dajes ti, nga dajet e ti nga Nebolja Kull dhe Dushka Sniqi. Kënga parë nuk përleshit. Në atë ku e kemi pas daluar publikisht që do mos një institucione në shkolla të merë me emrin e nuk përleshit, por ata dajet e ti kanë pas guzim që të shpërthejnë me kongën e parë për nuk përleshit, për betejnë që ka pas atje në malet e bëkshisit. Kënga e ri që i kushtohet edhe kësaj mbrëmje, kemi edhe promovim, fillon me fjalimin e autorit, zotëri Frank Kudra, dhe vazhdon me artistën tonë të madhe, Tufile Paplekaj.
përshëndetjen nga zemra për të gjithë ju që jeni sot dhe këto. Qëndëroni figurën e herojt tonë kombëtar në Përdheshit që gjithë jetën e ti ja kushtoj Shqipërisë etnike. Për në Përdheshin në gjithë që të themi ne i kemi me të bërqë. Në Përdheshin është nderuar me titullin heroj kombit si dhe me përmendoren e ti. Dhe pse jam kënduar shumë kam, dhe pse kam kaluar 70 vite, asnjëherë nuk është vullë, për të nderuar lavdinjet parve tanë. Për ndu Përdheshin janë këndorë, si tash ma parë shumë kang, por ne me nduam që këtë herë heru mos alëm në kornizën familjare, t'japim vendin e ti që i të kam në kornizën kombëtare. Unë kam e trajton amanet i parë, ashtë si që dim ne kur Shqipëria dhe Kosova priste gëzimin e lirisë, i pari njeri që i tha Kosovës dhe Shqipërisë, mos u gëzoni me lirinë, sepse Shqipëria po kushtohet nga slavo komunistët, dhe do t'i kushtojnë shumë shtrejt komi shqiptar, ashtu si qkur e pambe. Amanetet e tira janë nga shpirti i Nu Përdheshit që trajton me këngë. Amaneti i parë i ti i thotë Kosovës lirin që e blenë me gjakë mos të shesin me parë. Dhe amaneti i dytë është vdekja tragjike e ti dhe thotë edhe pse qelen lullet e gjakut. Gjënja mora në ma që zdo të harrat kur i babeshte dhe lijoti. Kjo kam, personajë kërësori kësaj kam e djamon, është menduar dhe është korizuar edhe nga kërjusit e djerë, muzika, është të përpunuar dhe themë se kjo këngë ka me e sil Nu Përdheshin në atë kornizën e herojve kombëtarë. Zërë i kofile pak legës pa tjetër që të të ngrej në pjedestalin e duhur. Pra edhe i herë kërkoj falje se qatët që të thonë për Nu Përdheshin i kemi mjetë bëqë. Shesnia kulturore të rejma edukacinit me një aktivitet 20 vjeqarë që organizon shdo vjetë në Shkodër festivalin tradicional. Ka përgatitëson dhe një dhërat për kryetarin e shoqatës Nu Përdheshin për aktivitetin e ti human për zotin Pjetër Gjergji dhe Shesnia kulturore artistike të rejma ka mëndu me i dhuru një qipseli të dukaqinit. Nga vdi vërtës Nu Përdheshit dhe jurojmë një jetë gjatë shëqatës Nu Përdheshit. Falemin dhe. Mosafir të ndërruar, ju bëjmë dije që televizioni Blue Sky, që me prezentën e ti sonte, do të pasqyroj aktivitetin ton në të gjithë botën. Prandaj, përzemërsisht e falenderojmë. Doja se artistja jonë të jetë të shketë, nga grupin artistik kemi edhe Nikolin Përpale, falemderit Nikolin, Kufile Paplekaj, skena për ty, që e po e presim me padurin. Falemderit shumë. Pra të nëruar pjesë marës, një përshmet gjithë dhe
Kanderin që ndodhen në mesin tuaj për promovimin e këngës No Përleshi. Lavdi e emri i ti. Ju faleminderit shumë.
heroj të mujtë Krasnishit. Kongën e rejtë, pra. Kongën që ka bo artisti, njështi, Frank Kodra. Frank, faleminderit. Ta prezentoj
dhe ta përfaqësoj shoqatën atletore në përleshje. Urime të fitë.
Bashkë Selita të rëtnera. Edhe herë pra jurojmë të gjithë vetja kaloni sa më mirë. Besoj se sini të zi. Edhe herë pra lavdimi përse një më përleshit. Thank you.
Yeah.